Board i Komitetet Olimpik duhet këtë njerëz më të fuqishëm, më kredibil, njerëz që punojnë pak më shumë. Apo se punojnë që janë kredibil edhe së punojnë qëta? Nuk di, nuk jam pozicion i vlerësu, po mendoj që gjithmonë ka hapsirë për përmirësim. Ju Gjudo, a do një me që dikon? Shumë jem të interesum që të kemë përfaqësuesin tonë bërd, dhe pse deri tash ka qenë Malinda ma shumë si simbolistë. Është mirë gjithë federatat me këqyrë që ka është interes i sportit, kush mundet me shtyjë proceset për para, mos me këqyrë me u futë në bërd për me shku në një utim Baku ose në Rio, me u futë njerë që me të vërtet dojnë me apë kontributë,